gati të bësh edhe ti ndryshimin tënd. Universiteti Vitrina. Shikoni pjesën e kupolës që ne shpjeguam, ja kupola hedh tani velat e kurvizuara. Shikoni si bëhet dhe këto shpërndahen të gjitha në bazë. Kjo pastaj, shikoni velat e kurvizuara mbështillen dhe jeni kjo tjetra këtu me qoshe këndi. E krijohet një sistem shumë mirë dhe shumë i sofistikuar për kohën e atëshme, për sa i përket nga ana inxhinierike, se duhet të dini që bizantët ishin inxhinierë shumë të zotë, dhe arkitektët kryesisht merrnin me detyrën e ambientit të brendshëm. Arkitektët merresin kryesisht me pjesën e dekorit të këtyre ordreve që ne kemi marrë, kapitelin, të gjithë elementëve me radhë. Pa çka se pjesës së tjetër që është ajo e planit dhe pjesa e projektimit në letër, po një punë shumë të madhe kanë luajtur inxhinierët, në ndërtimin e vepave të tilla në arkitekturën bizantine. Element tjetër konstruktiv në arkitekturën bizantine ishte edhe elementi i kapitelit ose elementi i kolonës. Si kemi thënë, kapitelit që përdoren në antikitetin e romak, si do ishin? Ishin ordra dorik, jonik, korintik, orderi toskan dhe orderi kompozit, apo jo. Tu u përdor orderi kompozit, por shikone që alu bë, shikone dhe nga paraqitja grafike. Orderi kompozit ju shtu edhe një kapiteli dyt. Që që shte kë kapiteli dyt? Pra, në që do të kemi paraqitja grafike të kapiteli të dyt, do të ishim ta element për bërës të ti. Shikoni. Ne thamë që orderi kompozit ishte një përputhje ose një riformulim i orderi dorik, si ishte orderi dorik me orderin korintik. Pjesa e bazës të poshme ishte orderi dorik, nërsa pjesa e kapitelit ishte order korintik, apo jo pjesës të dekorit. Atere, ti kapiteli, ja, ti kapiteli kompozit, pjesa e frizës, në të ablementit, që ta më ratë, ju shtu edhe ki kapiteli dytë, Jakubin. Për që arë bukë kapiteli 2? Mund të më thoni? Mund të ishkoj në njërë të mundje? Për që bëhet në kapiteli 2? Qërë thamë? Nërtimet, a do në që të rriteshë në lartësi? Po, do në të rriteshë në lartësi. A ishte pesha e kupolës më e madhe? Po, sigurisht e ishte, sepse vërtet kjo ngrejtë në lartësi dhe mund të duke ka që t'eshtë në ndërtim. Po, kjo ishte material i tërë i mbushur, ishte material për i mbushur dhe material për tulle, që përdore atërë në Bizantin, se këto materiale përdore është në gjërësisht. Atërë, si do mbaje gjithë këtë konstruksion? Britare ishte pa mundër të hape shënqare, sepse në që të hape shënqare në një pjesë të tjilë të konstruksionet, atërë pëson të krisje. Dhe të dini që kisha është në Sofis, që ne dhe të studionë të ta në rrugën më së njëri, ka hapustuar krisje nga tërmetet 5 herë. 5 herë, dhe lartësia e saj maksimali ishte 7 metra kupolës. Lartësia e saj ishte 7 metra, kur projektuar nga arkitektet. Po në ditët e stop me ajo nuk është aqë. Ajo është më ullët, ajo arrinë dhe në 4 metra e gjysëm. Pse, se të ishte pa mundur të përbalohe. Një lartësia madhe me teknikat të ndërtimit të asaj periude, gjithmonë flasin për teknika ndërtimit të asaj periude. Prandaj, ky kapitel u përdor gjerësisht në ndërtimet bizantine. Pra kapiteli i përbër, kolona e përbër kompozit me dy kapitel. Pjesa e sipërme ishte ajo që mbante dhe peshën kryesore. Pra në çështë do vizatonim, shikoni pak këtu. Pjesën e brendshme. Ja. E zëmë se keni harqet. Këtu ishte kolona. Pse duhe kjo? Dhe këtu si për kishtë kupole, në? Që vinte. Që mund t'ishte me bazë rëndore, me bazë poligonale, gjitha me rata. Atere nga kupola, velat, kalon të tek trompet, dhe pastaj kalon të tek pjesa e orderit, ose të pjesa e kolonës. Në regu, kjo është shërbente, jo vetëm për të rritur në lartësi, po dhe për të marrë peshën kryesore që vinte pra spinta, tani do flasim me spinta, nga arkesta quhen spinta këtu. Për të marrë spinta kryesore që vinin nga trompet, pra që mos të binin direkt në kolon, mos të binin direkt forca, sepse ishte pa mundu që tajo të përballon të një nga arkesta të tjetër, po të binin në mënyrë graduale. Ok? Me këto u përdor këtë lloj sistemi konstruktiv. Ja ku keni tani një element të ri, ja ku keni dhe kompozimin asaj që vizat të bëmë të rrasë. Element të ri që u përdorë në ndërtimin Bizantin, ishte tiranti. Ne tiranti me kemi marrë në përëndonin Romakët, ishën pjesit e përforcimeve metaliki që vijeshin midis dy kolonave. Pra, në një këtëre dy kolonave,
Pra, ndërmjet këtyre dy kolonave, me njëra tjetër. Mi e tirant. Qaj është tiranti? Kavo metalike, që kapeshin, të ndose, qërsisht dhe kape. Kapiteli njërës kolonë dhe kapiteli në kolonës tjetër. Për që shërben të kjo? Për të njësot e që janë skelet aty të sotme? Ose se janë kalëpët e ndryshme që derdhe materialet t'il ishe në tiranti, ja? Transmetohen forcën për po dhe i mban të ngjeshura të shtyra kolona nga njëra tjetra, pjesa këtu krijohet një trekëndësh. Shikoni? Se që kemi marrë në Greqinë e lashtë pjesën e trekëndshit, portën e Luanit të famshme, dhe kjo ngarkesa vjen e tillë. Tirante shërbim për të formuar një bazë, një mënyrë shpërndarje sa më të njëtrajshme të ngarkesës kryesore të harkut, të këtu në maj. Prandaj ishte rëndësishëm përdorimi i Tirantit. Mirë po çfarë bën Bizanti? Çfarë u bën arkitekturën Bizante? Ta ndërtonin me Tirantin, pastaj pas ndërtimit kishte kaluar një periudhë 3 vjeçare e hiqje Tirantit, sepse thoshin që ka zënë vend ndërkohë. Edhe nuk kam më nevojë për realizimin e kësaj lloji shpërndarje të forcave. Kjo kjo ishte e gabuar, sepse kjo ishte edhe meta kryesore e Bizantëve që bën ndërtime, por si çfarë do ndodhte i bën ndërtimet për tani. Por ndërtimi nuk llogaritet vetëm për periudhën e tanishme, logaritet edhe për pjesën në vazhdimësi. Ata nuk merrin parasysh ndërtim dhe shumica e ndërtimeve që kishin Tiranë në mes të pastaj që u shpi element kanë pasur krisje. Madje kanë pasur dhe shkatrim të elementit të harkut të brendshëm. Kjo ishte edhe meta e arkitekturës bizantine. Element tjetër që ne do të marrim në arkitekturën bizantine, që ishte element konstruktiv, ishin dhe apsidat. Kush ishin apsidat? Ne folim pak për periudhën paleokristiane, apsidat, kur studiuam pjesën e ndarjes së nefeve, mbani më? Ishte pjesa e ndarjes së nefeve të bazilikës, ishte e tillë. Tham, transepti, aksi kryesor gjatësor, ishte komplet simetri nga dy anët, dhe tham, tu kemi ndarje në nefe, apo jo? Ky ishte nefi kryesor, këtu ishin nefe dytësore. Si konturoheshin këto? Me kolona teke, ordera teke. Vinim këtu, qarë ishte? Pjesa e altarit, që ishte dhe bazilika, pastaj në fund si përfundon të altarit, përfundon të me apsidën. Kjo ishte apsida e famshme, që ishte një gjysëm cilindër i prerë, gjysëm cilindër. E një dhe gjë, kjo ishte transepti këtu, pjesa e krapës. Shkon një paka shumë kemi një konfigurim të një kryqi në plan, që thamë në fillim në hyrjet e Bizantit. Ky kryq sa do vinde në periudhën e Bizantit të vonë, do vinde do duket më i dukshëm. Nuk do kemi pjesët e transeptit këtu, po do i kemi në qendër. Do jetë komplet konfigurimi i kryqit në planimetri. Me gjitha të derisa të vëmë atë periudhë, ndalim një këtu. Tani, kjo është apsida. Apsida nuk u bë vetëm element dekorativ, siç ishte në periudhën paleokristiane, po ishte element kryesor konstruktiv. Çfarë do të thotë? Nëse unë do kisha kupolën këtu, në plan, pra, në që fëse unë do kisha një plan të tjilë, sepse në arkitekturën bizantine tashmë nuk kemi më bazilika, nuk kemi më nefe të stresjatura, po kemi një planimetri sa më kompakte, e zëmë se këtë që kemi këtu, e rëthëmë në që ta anët me mure, i bëmë me një kupon në qëndër dhe u bëmë një sistem tjetër, sistem një plan qëndror, një i arkitekturës bizantine. Tashmë shiko si kemi këtu. Arkitekturën bizantine. Ndarja, është i kryqi. Kupola, e këtu keni tani kalimin me harqe. Dhe këtu kalimin me harqe mund t'i dhe në gjysën kupol. Pjesa e hyrjes, ose në teksi, ndahet me nefe. Kemi altarin dhe kemi apsidën. Apsidën nuk e kemi vetëm këtu, tashmë apsida kemi në gjdo kratë të kryqit. Vetëm në pjesën ballore nuk kemi. Pjesën ballore kemi në arteksi, që është i kufizuar dhe është pak më i lartë. Apsida ishën të tila. Shikoni? Qërë bëni? Ngarkesa që vinte nga kupola, shpërndahe kryesisht në pjesën me si për me të apsidës, që ishte mbulesa, dhe në pjesën vertikale, që ishin kolonat. Qërë bëndë të kjo? E gjithë pesha e kupolës, që vetëm që meri nga mbure të ansor dhe nga të tropa dhe velat e famshme që në ta, po meri dhe nga pjesa që mbulon të apsida, pra gjithë kjo këtu, gjithë kjo këtu. Dhe vetë, shumë e letë, dhe ndërtimi, akuma më shumë ishte akuma më shumë i letë, për të ngritë më lartësit dhe për të pasë më qëndrëshmëri konstruktive më të vjen nga të gjitha anët.
Pra, edhe njerë, cilët ishin elementet konstruktiv që përdorën në arkitekturën bizantine? Qemerët, cilindrik të kryqëzuar. Sistemi me kupol me vela, që ishte sistemi me kupol me vela në bazë vektore, në bazë poligonale dhe në bazë katërvektore. Ishte kolona me dy kapitel, kolona kompozit që ushtuan një kapitel. Ishte tiranti, ishte dhe apsida. Gjitha elementet do të mësoni për mëndëshë, sepse gjithë gjithë arkitekturë që do studiojmë, tek arkitekturë romanike, dhe tek Bizantë do të keni të pranishëm kudo. Ha? Ndryshimi është vetëm te harku. Ky sistemi i harku që kaloi nga një kolonë në një tjetër nuk do jetë më i kufizuar, por do jetë më majë. Gjithë të tjerët nuk ndryshon. Pra nuk do keni harkun e tillë. Ha? Kështu, nuk do keni hark të tillë, por do keni hark të tillë. Kështu. Okej, okay? Do keni më majë harkun. Kjo do kemi ndryshime, të gjitha ndërtimet që ne do të bëjmë.